Një thirrje për kombin tim shqiptar, nga Dardania drejt Shqipërisë, nën thërrasim me gjithë zemër. Oj nën, bëhemi bashk, të japim dorën tonë i liridës, e prej aty të shkojmë të vëllezërit tanë të Çamërisë. Pastaj të vazhdojmë të Lugina, e Preshevës der në Nish, e prej andej të malet e Grudës, e të shqiptarët në Mall të Zi. Le të jemi të bashkuar, sepse askush nuk mund ta thyej shpirtin ton shqiptar. Ai shpirt është rritur me gjakun, sakrificën dhe besën e të parëve tanë. Baballarët tanë për qindra vite e dhanë jetën e tyre për këtë tokë, për këtë flamur, për këtë emër të shenjtë që mbajmë me krenari. Shqiptar, për ne nuk ka gjë më të shtrejtë në këtë jetë se sa kombi ynë shqiptar. As një pasuri, as një interes, as një fjallë e botës nuk vlen më shumë se gjaku ynë, gjuha jon, toka jon dhe nderi ynë. Askush nuk duhet të në ndaj, as kufiri, as feja, as krahina, as fjalla e ligën njerëzve të pabes, sepse ne jemi një popull, se cili le të besoj atë që i pëlqen dhe që ndihen në shpirt. Por mbi të gjitha të mos harrojmë kur se jemi bitë një gjaku, bitë një historie, bitë një flamuri ku qezi. O populli im shqiptar, mos bini në kurthet e atyre që duan të na bërçojnë. Mos e shihni njëri tjetrin me gjykime krajinore apo fetare. Mos e harroni se forca jon më e madhe ka qenë gjithmonë bashkimi. Të jemi një, pa urrejtje mes nesh, pa ndarje, pa përcarje. Të jemi një kombi fort, një komb luftëtar, një komb që e do vendin e vet me shpirt. Iliria është rënja jon. Këtu kemi lindur, këtu kemi kënduar, këtu kemi qarë, këtu kemi luftuar, dhe këtu do të vdesim me nder, duke dashur këtë tokë deri në frymën e fundit. Zgjohuni, o vëllezër dhe motra, zgjohuni, o nëna tona besnike, o baballarët tanë të dashur. Mos e lini të shuhet zëri gjakut shqiptar, mos e lini të humbas krenaria jon, sepse ne jemi një komb i lirë, një komb shqiptar, një zemër, një gjak, një flamur dhe një emër që nuk vdes kur. Roft kombi shqiptar, roft bashkimi shqiptar, dhe kudo që janë.